Kosovës i ka ndalu targat. Se se qeli urën ato që janë sovrana, se se qeli urën. Tyri i ka bo katra. Se se qeli urën ato. Se që ato urën kryesore, se se qeli. Se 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 bani, se se qeli urën. Arbenit me ja bo një pyetje. Nëse ty, një punëtori joti, ta nënshkruan me Po mos e thjesht do bra shumë se është çështje më komplekse o profesor. Mas 4 viteve thot apo më tash se isha. Ja, pra nuk është. Dorën në zemër tash që mos i inkurajojmë për keq, po nëse një njeri mund të bëjë veprim pa përgjegjshëm, por nëse është kolektiv, po. I bie që ka një arsye. Ka edhe ti si menaxher që duhet të ulesh e të bisedosh, se cila është arsyeja që në mënyrë kolektive po. Të refuzojnë punën. Po, gjithsesi. Po na e dimi vetë pse kanë refuzuar ata. Prokurorëve që kanë S'ka qenë individuale, s'ka qenë politike, disiplinore, s'ka qenë komision disiplinor. Cila ka qenë arsye? S'ka qenë që se kanë ushtruar politike ka qenë, politike. Kanë hartuar këto akuza me logë. Po, ata janë jashtë politike. Ata i me qenë apolitik. Si prokuror, ti s'duhesh me marrë me politikë. Allah, se mi ka zgjedhim jashtë politikë, për prokurorin që zgjedhim tash. Po. E kena bo, fet e kena bo, krejt. Jo, këshilli prokurorial. Si zëra opozitar, ne që lidhje direkte. Edhe këshilli gjyqësor duhet opozitare që opozitar, duhet me ru pavarësi. Si faktet. Edhe duhet vendimet e tyre. Na kemi marrë, që po thotë, kemi marrë shuplaka për Bashkimit Evropian për shumë çështje. Po mandej na kemi realizu si shtet. Se kur më pak pyetje nuk kam bërë në debat e sot, është e çmendur ishte kjo. Ruj për nesër. Çfarë pritet që çfarë prisin që të ndodh në bazë këtij polarizimi dhe këtij pozicionimi? Po shkojmë në zgjedhje apo do të ketë institucione në fund? Unë mendoj që do të ketë institucione, do të konstituohet kuvendi, do të bëhet qeveria dhe... Se ti thua që PD, LDK-ja do të pajtohet që ta votoj për president dikë që e vendos Vetëvendosje? Nuk mendoj që...